Për përmetin sezoni i dimrit ka sjellë edhe shtimin e hapësirave të gjelbra. Në kuadër të fushatës së mbjelljeve, Bashkia Përmet ka vijuar punën për gjelbrimin e qytetit dhe zonave përreth, sipas përgjigjes së sektorit të pastrim gjelbrimit. Gjatë kësaj periudhe janë mbjell rreth 950 pisha, rreth 800 fidan trëndafilash, si dhe pemë të ndryshme dekorative në disa zona të qytetit. Kemi bërë punimet nga vetë sezoni që janë punimet dimërore, që janë punimet e pemëve, të trëndafilave, krasitja e trëndafilave, krasitja e pemëve, mbjellje, zëndësime dhe në pemë dhe në shkure trëndafila po shtim si përfaqesh. Fushata e mbjelljeve vijon edhe në njësitë e tjera administrative të kësaj bashkie. Kemi mbjell një sasi të konsiderueshme pemësh, ku i kemi shtrirë dhe në fushat e mbetjeve ekzistuese dhe në ish fushën e mbetjes Brashkov, kur kemi bërë abilitim të një pjesë të saj, afërsisht tek 800 metra katror. Me këto mbjellje, synohet përmirësimi i imazhit urban dhe shtimi i hapësirave të gjelbra, duke i dhënë më shumë gjelbrim qytetit të Përmetit dhe zonave përreth.